E pra të ndëruar shikues, jemi rikthyer në studio, pam që vikendi, po ashtu edhe sot, nuk dihet se si mund të jenë temperaturat dhe mjegulla dhe ajri i dendur në kryeqytet gjatë mbrëmjes së ditës së hënë. Por mbi gjitha do të diskutojmë me mysafirët e mi në studio. Ju njoftova në hyrje të emisionit, është e ftuar zonja Letafete Latifi, drejtoreshe e Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës. Mirë se vini, zonja Latifi. Mirë se u gjej. Dhe zotri Fatmir Matoshi, zëvendës ministër në Ministrinë e Mjedisit dhe Planifikimit Hapësinor. Zotri Matoshi, mirë se vini në Fakt. Faleminderit për ftesën. Fillojmë këtë bisedë me zonin Latifi, besoj për qytetarët është shumë e rëndësishme të dihet se si do të kemi motin ose sa mund të jemi të rrezikuar nga kjo densë e ajrit në kryeqytet. Në bazë të parashikimeve meteorologjike që në Institutin Hidrometeorologjik, moti do të jetë edhe në ditët në vazhdim i tillë, kështu që kemi pas edhe gjatë vikendit, që nënkupton se në mëngjes do të kemi mjegulla dhe në mesditë do të kemi rreze dielli, mirë po që përsëri në mbrëmje do të ketë përkeqësim të situatës, që do të krijohen përsëri mjegulla. Po ashtu temperatura do të lëvizin temperatura minimale nga -5 deri në -6, maksimalet nga 10 deri në 11 gradë Celsius. Moti i tillë do ta përfshi vendin deri të premten, ndërsa nga e premta, gjithmonë sipas parashikimeve tona, do të ketë rryma të ajrit të cilat do të vinë nga juglindja dhe pritet që këto rryma të ajrit të ndryshojnë situatën me mot në vendin tonë. Kështu që këto rryma të ajrit do të binë edhe rreshje të shiut të premten. Kështu që presim që deri të premten të jemi në situatë të njëjtë me kushte meteorologjike. Por me ndryshimin e temperaturave, me këto erat që i përmendet dhe me shiun, a mund të kemi përmirësim të ajrit në vend? Po pa dyshim, me qenë se problematika e cilësisë të ajrit është shumë e ndërlidhur edhe me kushtet meteorologjike, në rastet ose në momentet kur do të paraqiten rreshje shiu, do të paraqitet edhe përmirësim i situatës me cilësinë e ajrit, për shkak se ato në një farë forme janë si një lloj filtri ose një pastrus i ajrit. Kushtet që janë kriju tash janë si rezultat i emisioneve që janë duke u shkaktuar nga ndotësi tashmë të njohur për publikun, që janë potencu disa herë nëpër mediat të gjitha mediat e tona, po ashtu këtyne emisioneve të shkaktuara nga faktorët e përmendur, siç kemi përmendur disa herë, termocentralet, transporti, ngrohjet nga shtëpitë, gjitha këto duke u gërshetuar së bashku me kushtet atmosferike që ekzistojnë në vendin tonë, krijojnë një situatë të tillë ku ne na përkeqësohet edhe cilësia e ajrit, që nënkupton se në këtë sezon kemi pas, sidomos javët e fundit, kemi pas inverzion të temperaturave, që nënkupton një sjellje jo normale të temperaturës së ajrit në atmosferë, duke kriju kushtet të favorshme për krijimin e smogut dhe në të njëjtën kohë duke grumbulluar ndotjen në zonat urbane ose në afërsi të burimit të ndotës. Zotri Matoshi, ne sot kemi parë të shumë zhvillime sa i përket ministrisë që ju përfaqësoni bashkë me Komunën e Prishtinës dhe në një farë forme gjitha aktorët politik në vendin tonë sot janë marrë me çështjen e ajrit në kryeqytet. Çfarë plani ose çfarë task force pritet që të jetë në mbrojtje të ajrit për kryeqytetasit? Po, definitivisht ne jemi të vetëdijshëm për gjendjen në cilën jemi dhe Ministria e Mjedisit e Planifikimit Hapësinor, Ministria Reshitaj, për asnjë moment të vetëm nuk ka dashur që të heshtë përballë kësaj situate, e cila njëjtë sikurse këtë vit edhe viteve të kaluara ka qenë në gjendje edhe më të keqe se sa këtë vit që jemi tash, por që ndoshta nuk ka pas një trajtim kaq madh medial ose nuk është bërë ndoshta problematikë jashtëzakonisht e madhe, e që për dallim prej qeverive të kaluara ne jemi të përkushtuar që këtë çështje ta diskutojme me të gjithë, të angazhojme të gjithë, duke filluar nga Ministria e Mjedisit, nga të gjithë aktorët të tjerë relevant që janë të përfshirë, në mënyrë që në të ardhmen të kemi një cilësi më të mirë të ajrit. Nuk është Ministria e Mjedisit e vetmja që mund ta zgjidhë këtë çështje, siç e ka thënë Ministria Reshitaj ditës së djeshme, nuk është një çështje që zgjidhet me një shkop magjik.
Në mëngjesin e sotë, Ministria e ka adresu çështjen në Qeverinë e Republikës Kosovës dhe Qeveria e Republikës Kosovës ka votuar krijimin e një task force e cila do të merret me reduktimin e ndotjes së ajrit, ku do të jenë të përfshira disa ministri, siç është Ministria e Infrastrukturës, Ministria e Tregtisë e Industrisë për kontrollin e cilësisë së derivateve të naftës, mandej Ministria e Zhvillimit Ekonomik, Ministria e Arsimit dhe Ministria e Pushtetit Lokal dhe faktorët e tjerë relevantë siç janë Komuna e Prishtinës, me cilën gjatë ditës ne patëm edhe takim në mes delegacionesh të përbashkëta për të pa mundësitë dhe për të nda detyrat e obligimet që do t'i ketë secili prej nesh në mënyrë që të kemi një reduktim të ndotjes së ajrit, e masat e kësaj besoj që do të shihen që nga nesër në mëngjes, sepse të gjitha aksionet tashmë kanë filluar një pjesë e tyre. Inspektorët e Ministrisë së Mjedisë të Planifikimit Hapësinor tash në këto momente po kryejnë inspektime në vendet që dyshohen të jenë ndotësit më të mëdhej, mandej inspektorët komunal të Komunës së Prishtinës gjithashtu. Në ora 5, pas rreth një ore, do të ketë edhe një konferencë për media të ministrës Reshitaj bashkë me kryetarën e Komunës së Prishtinës, zotin Shpentameti, ku do të publikohen të gjitha veprimet, të cilat ministria, bashkë me task force, bashkë me ministritë e tjera, do t'i ndërmarrë që do t'jenë veprimet të menjashme, të cilat kanë... Për çfarë veprime bëhet fjalë, zoti Matoshi? Po mund t'ju them tash, sepse konferenca do t'jetë në ora 5, ku do të zbulohet në detaj dhe plani veprimit, por do të ketë ndalesa të hyrjes vetura në Prishtinë, për shembull. Mandej do të ketë inspektime të përbashkëta, do të ketë orare të caktuara kur veturat nuk mund të hyjnë në qytet, mandej do të ketë transport urban pa pagesë për qytetarët në vendet ku do të parkojnë automjetet për mos me u fut në brenda qytetit të Prishtinës. Pastaj do të ketë edhe disa masa të tjera që kanë të bëjnë me thëngjillin. Do të thotë edhe sot Ministria Reshitaj ka kërkuar Ministrit të Zhvillimit Ekonomik që të marrë vendim për ndërprerjen e dhënies së thëngjillit falas për punëtorët e kekut. Brengose për neve është, kemi informacione që thëngjilli i pa terror, thëngjilli i pa përpunuar, ashtu si nxirret nga dheu, shkon edhe shitet në treg, dhe ky thëngjill është jashtëzakonisht i dëmshëm, ose shumë herë më i dëmshëm se sa ai që do të kalonte nëpër furrat e Kosova thëngjillta, si quhet kjo, do thotë që terret edhe ka më pastaj efekte të tjera më të vogla për mjedisin dhe për ajrin. Do thotë po mundomi bashkë me të gjitha ministritë, bashkë me Komunën e Prishtinës, që në të tri burimet e ndotjes së ajrit, që janë energjetika, që është transporti, po edhe ambisrit, që të kemi një ndikim në mënyrë që ta zbusum këtë situatë e cila përkeqësohet në mas të madhe edhe për shkak të asaj që drejtoresha e shpjegoi jashtëzakonisht mirë kushteve klimatike në cilat jemi këtu ditë. Nëse flasim për çështjen e transportit, besoj kryeqyteti ka shumë njerëz që qarkullojnë me veturat e tyre, qoftë që janë vendas apo edhe njerëz që janë të përkohshëm në kryeqytet. Si do të rregullohet kjo çështje më konkretisht? Kjo konkretisht do të rregullohet që do të ketë ndalesa në orare të caktuara të futjes së veturave në Prishtinë. Nuk do të lejohen veturat që të futen në qytetin e Prishtinës. Do të sigurohen parkingje për to në të gjitha hyrjet e Prishtinës, do të sigurohet transport urban pa pagesë, dhe kështu do ta reduktojmë edhe me numrin e veturave që do të qarkullojnë në Prishtinë, të paktën për disa ditë derisa të kalojë kjo situatë. Zonja Latifi, të flasim pak për ndotjen e ajrit në tërësi, që vendi ynë edhe gjatë vitit të kaluar është përballur me një situatë të njëjtë. Nëse bëjmë një dallim rreth vitit të kaluar, sidomos të kësaj kohe dhe tashmë që vendi po përballet me këtë ajër, cili është dallimi mes dy viteve? Në bazë të matjeve që kemi bë dhe kur marrim raportet nga matjet që janë hartu, vrehet se viti i kaluar nuk është që ka qenë më i mirë me
cilësitë të ajrit. Kemi pas në sezon kur gjatë 2 muajve, komplet 2 muaj të vitit i kemi pas me situatë të tillë, me krijim të smogut, me inverzion të temperaturave dhe ka pas te kalime të jashtëzakonshme. Ka pas raste kur kanë shku koncentrimet edhe më të larta se tash. Mirë po kjo nuk është një justifikim. Ne përsëri duhet të veprojmë dhe të angazhohemi të gjithë që të përmirësojmë dhe të dalim nga kjo gjendje. Me një fjalë, situata me cilësitë të ajrit vazhdimisht përkeqësohet në sezonin e dimrit. Si që përmenda dhe më herët, ky përkeqësim vije si rezultat i kushteve atmosferike që në sezonin e dimrit, kushtet atmosferike janë të pafavorshme për shpërndarjen e ndotjes në ajër, që nënkupton se rrymat e ajrit shumë herë janë në shpejtësia e erës është në 0, që do të thotë nuk ka lëvizje të ajrit, lagështia është e jetë lartë dhe në këto kushte krijohen kondita të mira që ndotësit të grumbullohen në sipërfaqe ose në afërsi, në ajër në afërsi të tokës, aty ku frekuenton edhe populata dhe bëhet ajri të jetë i rrezikshëm dhe i damshëm. Pos qytetit të Prishtinës, në tërësi, nëse mund të flasim për komunën e Prishtinës, cilat janë zonat ndoshta nëse keni bërë matje ku ndotja e ajrit është më evidente? Ne, si Institut Hidrometeorologjik ose Agjencioni Mbrojtjes së Mjedisit, me qenë se funksionojnë brenda Agjencionit Mbrojtjes Mjedisit Kosovës, kemi stacione të shtrira në gjithë Kosovën për monitorimin e cilësisë së ajrit dhe nga krahasimi i rezultateve që marrim në qendrat e tjera të matjeve, gjithmonë Prishtina dhe Obiliqi janë 2 zona ose 2 qytete që prinë me ndotje më të lartë. Këto 2 qytete... Prishtina është bëhet fjalë për qytetin. Për qytetin, brendësinë e qytetit. Brendësinë e qytetit, po ashtu e kemi edhe zonën suburbane, që ne e thirrim ose stacionin suburban, aty në afërsi të institutit është i vendosur, në oborrin e institutit, edhe aty paraqiten rezultate të larta, që nënkupton se ne nuk e kemi burimin ndotës vetëm brenda qytetit, po burim ndotës, kjo na identifikon në një farë forme që kemi edhe termoelektrana të cilat vinë ose ndotja nga termoelektranat transportohet deri në qytet, arrin të vijë deri në Prishtinë dhe krijon impakt madh në cilësitë të ajrit në zonën urbane. Në një farë forme, ndotësve urban ju shtohet edhe ndotja industriale. Ndotës urban këtë rast i thirrim ndotjen nga transporti dhe ndotjen nga ekonomitë familjare, bizneset e vogla, gjitha këto janë konsiderohen si ndotje të zonave urbane, ndërsa nga industria na reflekton me rezultate që marrim nga stacioni jon ku është në zonë suburbane dhe që ka impakt më të madh nga keku. Në tërësi, kjo gjendje që është e ajrit, që ka mbretëruar tash sa ditë në kryeqytet, a mund të cilësohet që është alarmante për qytetarët? Kemi parë të jetë shumë mjegull, kemi parë shumë, nëse mund të themi, nga Instituti i Shëndetit rreth atyre se si duhet të mbrohet nga ky ajër, me që edhe gripnozat janë të jetë mëdha gjatë këtyre kohëve. Ne e kemi publikuar edhe më herët në website-in e ministrisë tonë, është një fletushk ose broshur e vogël, në të cilat paraqiten edhe shkallët e ndotjes së ajrit, ku janë të ndara ose të klasifikuara me ngjyra që të jenë më të kapshme për publikun. Në momentet kur ne kemi paraqitje të vlerave të larta të ndotësve në ajër, automatikisht e selektojmë edhe ngjyrën se në cilën fazë të rrezikshmërisë është ky përqendrim i ndotjes. Mirë po, në disa raste ka edhe keqkuptime se standardet për ndotjen PM10, për ndotësin PM10 dhe PM2.5 ekzistojnë standarde ditore, që do të thotë se është shumë me rëndësi të kuptohet nga të gjithë se edhe koha e ekspozimit ndaj kësaj ndotje është një faktor mjaft i rëndësishëm. Nëse ne gjatë gjithë ditës kemi pas një ekspozim ose një përqendrim të lartë të ajrit që vazhdimisht ka qëndru në fazën ku është klasifiku me ngjyrë të kuqe ose në fazën ku është klasifiku si ajër i ndotur ose ajër i damshëm për kategoritë e ndihshme të popullatës ose i damshëm për shëndetin, që janë ato kategoritë i damshëm, shumë i damshëm, i rrezikshëm. Ne, nëse kemi pas një fazë kur kemi qenë në këtë
në këtë staz të ndotjes ose përqendrimit, e konsiderojmë që është ajër i damshëm. Mund të themi se ditëve të fundit kemi qëndru kogja gjatë me këto përqendrime të larta që kanë mbet pothuajse gjatë gjithë ditës në stadin e ajrit të damshëm për shëndet, kështu që mund të themi se duhet të gjithë të veprojmë, të marrim masa, të bëjmë diçka se vërtet nuk është ajri mirë. Zotri Matoshi, e dim që edhe vitin e kaluar edhe këtë vetë, si që përmendëm, vendi është përballur me një situatë të njëjtë. Ju jeni bërë pjesë e qeverisjes tashmë vonë gjatë vitit të kaluar, por sa ka tentuar në një farë formë ministria që ju përfaqëson ose aktorët vendit që të marrin masa, ndoshta para se të bëhen këto ditë që kryeqytetasit vetë se kanë thithur ajër të ndotur? Po, çështja e ajrit ka qenë një ndër prioritetet tona që prej ditës së parë që jemi në ministri. Nëse ju kujtohet, ka pas disa muaj më herët kur vetë ministria Reshitaj ka ndërmarrë disa iniciativa me qëllim ose me të cilat kishin për qëllim kryesor vetëdijsimin e të tjerëve për nivelin e ajrit në të cilin jetojnë qytetarët e Prishtinës, dhe ajo mori iniciativa ku në disa qerë dhe fëmijësh shkoi dhe mori thëngjillën e zaventuar ato me dru, që megjithatë mund të jetë më pak i dëmshëm. Mandej kemi bërë kërkesat të vazhdueshme edhe në KEK, edhe tek Ministria e Zhvillimit Ekonomik, edhe në qeveri, që të kihet kujdes për sa i përket mënyrës se si po tregtohet çmyri në Kosovë. Gjithashtu, ju e dini që kemi pas një iniciativë dhe një kërkesë e ministrës që në ditët e para që ka ardhur për të ndërprerë, për të ndaluar mundësinë e doganimit të veturave më të vjetra se 10 vite. Edhe kjo ka filluar ka hyrë në fuqi që nga janari këtij vitit, por efektet e saj unë besoj që mund të shihen tek më vonë, sepse deri para një muaji në Kosovë kanë mund të lirshëm qytetarët me doganu automjete të vjetra, 20 vjetë, 30 vjetë, të cilat janë gjithashtu në datës të mëdhaj të ambientit, ndërsa një gjë e tillë nuk mund të ndodhë prej një janarit të këtij viti. Kemi pas edhe ndoshta ko pas kohë dhe keq kuptime edhe brenda institucione tjera, sepse ka ndodhur në ndonjë fazë kur një ministri tjetër ka bë thirrje që doganohen automjete, sepse afati është veç deri me 31 dhjetor, që do thotë qëllimi jonë nuk ka qenë që deri me 31 dhjetor të hyjnë sa më shumë automjete të vjetra në Kosovë, po ka qenë qëllimi jonë edhe është që të hyjnë automjete sa më pak automjete të vjetra, dhe në këtë mënyrë të kemi edhe një mbrojtje të mjedisë, mbrojtje të ajrit pak më të mirë për shkak të funksionimit më të mirë të automjeteve të reja. Në Kosovë qarkullojnë gjithsejt parashihet që qarkullojnë rreth 410.000 automjete, edhe vjetërsia mesatare të tyre është dikon 18 deri në 19 vjet të vjetra, dhe këta padyshim që një pjesë e madhe të tyre frekuentojnë Prishtinën, frekuentojnë kryeqytetin, edhe domosdoshmërisht që kanë ndikim jashtëzakonisht të madh në cilësinë e ajrit, kështu që ka pas aktivitete, ka pas domethënë identifikim që edhe në të kaluarën ka qenë dashje edhe komuna e Prishtinës të bëjë identifikimin e ndotësve brenda teritorit të komunës, por që nuk është bë, tashmë ne kemi një listë me rreth 110 ndotësit kryesor të ajrit në komunën e Prishtinës, ku përfshihen biznese, ku përfshihen institucione, ku përfshihen ekonomi familjare dhe të tjera të ndryshme, do thotë që realisht kontribuojnë në ndotjen e madhe të ajrit në cilën këtu jetohet. Zotri Matoshi, ju përmendet që është task force tashmë bërë publike nga ministra që ka kërkuar në mbledhjen e sotme të qeverisë. Pjesë e task forces sa përfshihen qytetarët, ose çfarë mund të bëjnë ata për të mbrojtur në një farë forme ambientin që i rrethojnë ajrin më konkretisht? Po, realisht është edhe një lloj
fushate vedisuese që ne nuk e kemi ndërprej asnjëherë që semi në ministri për t'u bë me dije shpeshherë edhe qytetarëve edhe bizneseve që jo gjithmonë gjërat e lira kushtojnë lirë. Jo gjithmonë të ngrohesh me thëngjell mund të jetë lirë sepse shkakton sëmundje të cilat mandej mund të jenë jashtëzakonisht shumë më të shtrejta se sa një ngrohje tjetër alternative. Sot na tha kryeshefi i Agjencisë për Mbrojtjen e Mjedisit që kanë bërë një statistik rreth mënyrave se si qytetarët e Prishtinës ngrohen dhe vetëm diku rreth 5 ose 6% e tyre ngrohen me ato që quhet energji e pastër, që mund të themi pezomi me rrymë. Domthonë edhe komplet pjesa tjetër duke përfshi peletin, duke përfshi drunjt, thëngjillin, përdorin do thotë për ngrohje këto elemente të cilat janë shumë të dëmshme për orën. Zënë Latifi, e di që ju funksionani si institut hidrometeorologjik në kuadër të Agjencionit për Mbrojtjen e Mjedisit, por shohim thirrje që qytetarët e Prishtinës nuk duhet të dalin dhe të frekuentohen me ajrin që është i ndodhur sidomos gjatë këtyre ditëve. Çfarë mund bëjnë qytetarët më konkretisht, ndoshta që mos të kenë kaq shumë direkt të marrin ajrin e ndodhur në kryeqytet? Si që përmenda edhe më herët, është e publikuar broshura në cilën janë të dhëna të gjitha rekomandimet që parashihen për rastet të caktuara ose fazat të caktuara të ajrit. Aty është e dhënë shumë mirë dhe shumë qartë se në rastet kur kemi përshëndrime të larta dhe hym në fazën e ajrit të pashëndetshëm ose ajrit hazard që thirret, apelohet tek të gjithë popullata që të reduktojnë daljet në qytet, frekuentimin në zonat e ndotuna, mirë po të reduktojnë edhe frekuentimin me automjete në mënyrë që të zvoglohet edhe të zvoglohen emisionet që shkaktohen nga automjetet. Me një farë forme të mos jenë kontribus të përkeqësimit të gjendjes, po në të njëjtën kohë dhe të mbrojnë vetveten mos të frekuentojnë ata që janë të ndishëm në këso ajrit, në kësi gjendje të ajrit, mos frekuentojnë jashtë shumë. Por nëse marrim të mos frekuentohet ajri që futet në shtëpitë e gjithë secilit është po ashtu i njëjti. Sa mund të ndikojë tek shëndeti i tyre? Që nëse flasim për shprehin e gjithë njerëzve që mëngjesin të kenë me një ajrosje të dhomave. Po, në këto raste kur mëngjesin e kemi me paraqitje të smogut ose me kushtet me ndotje të lartë të ajrit, nuk preferohet që të ajrosen shtëpitë e tyre. Preferohet të mos ajrosen në këtë gjendje kur është ajri. Kemi mesditën kur është ajri më i mirë ose të ruhet situata kur është ajri më i mirë që ajrosen shtëpitë. Ekzistojnë pajisje të tjera të cilat mund të përdoren në brenda shtëpive për pastrim të ajrit. Preferohen që banorët të përdorin edhe ato pajisje që të pastrojnë ajrin e brendshëm, me qenë se ka raste kur e kemi tërë javën me ajër jo të mirë. Dr. Matoshi, një ndër pjesët të ndalemi sepse jemi pashtu në minutat fundit të bisedës, që do të ndihmohet ndoshta në mosndotje të ajrit ishin veturat, por sa mendoni që mund të gjendet një farë forme një mirëkuptimi me ngasësit e veturave që të mos janë ata pjesë e qytetit? Po tashmë nëse flasëm për vendime, atëherë unë besoj që kjo është mjaftueshme për secilin, ne zbatojmë vendime. Do të thotë edhe si qytetar, edhe si institucion, atëherë kur merren vendimet, edhe unë po e them edhe një herë, tash për pak minuta, mas shumë takime që ministra sot ka pasur dhe bashkë kemi pasur edhe me komunën e Prishtinës, ku ne i kemi dhënë, përmendaj dritën e shile për me subvencionu trafikun urban, atëherë vendimet do të mirën edhe Ministria e Punëve të Brendshme është e përfshirë në këtë task force, edhe ministrit të tjera relevante dhe më besoj që çdo vendim që mirët është duke marrë në të mirë të qytetarëve. Pak e rëndësishme do të jetë nëse ju nesër vini me veturë, ose vini me trafik urban pa pagesë në Prishtinë, kjo është më pak e rëndësishme. Besoj që do t'i bindet çdo njeri.
Në Latifi, nëse flasim në tërësi për ajrin, komunat tjera ose në tërësi komplet vendi ynë, si parashihet jetë ajri dhe temperaturat gjatë ditëve? Më herët përmenda parashikimin e motit, i cili vlen për gjithë Kosovën, nuk është i specifikum vetëm për Prishtinën. Në përgjithësi, Kosova do t'jetë me kushte meteorologjike që do të paraqitet mjegulla në mëngjes, dhe temperaturat ashtu që përmenda do t'jenë -5 minimalja deri në -6, masne maksimale do të shkojnë nga 10 deri në 11 gradë Celsius. Mirë po nuk do të ketë rryma të ajrit që do të ndihmonin shpërndarjen e ndotjes së ajrit. Përsëri do të kemi rryma të shpejtësia e ajrit do të jetë e ulët. Vetëm pritet, sipas parashikimeve, që nga e premtja të kemi një gjendje të ndryshueshme nga kjo që jemi tash. Në premten pritet që do të ketë rreshje shiu. Parashihet që vikendi e premte shtunë e ditë do të ketë ndryshime të motit në favor të shpërndarjes së ndotjes së ajrit. Po tek çështja e ajrit dhe ndotjes, komunat tjera si gjenden me këtë? Në këso kushte meteorologjike ose kushte atmosferike që tash jemi, pothuajse në gjitha qytetet paraqitet një përkeqësim i gjendjes së ajrit. Mirë po prinë gjithmonë Prishtina dhe Obiliqi. Edhe atje kemi vlera të ngritjeve të përqendrimeve. Mirë po ka qytete kur nuk kanë tekalime, ajri është i mirë, sidomos zona e Dugaxhinit, duke përfshi Prizren, Pej, Gjakov, ajo pjesë. Përqendrimi i ajrit ose cilësia e ajrit është shumë e mirë, nuk ka përqendrim të ndotsve që tekalojnë vlerat e lejuara. Mirë po, përqendrimet të vlerave që tekalojnë vlerat e lejuara kemi në zonën Prishtinë-Obiliq. Këtu janë vlerat më të ngrituna. Atëherë, unë ju falenderoj shumë për kohën që gjetët të ishit sot në Fakt Plus pas shumë takimesh dhe zhvillimit që keni pasur sot në kuadër të kësaj task force. Faleminderit zonja Latifi, faleminderit zotri Matoshi. Të nderuar shikues, kjo ishte intervista për ditën e sotme, pra kishim dy të ftuar, zonjën Letafete e Latifi, drejtoreshe e Institutit Hidrometeorologjik të Kosovës, që na foli më gjërësisht rreth temperaturave dhe ndotja që mund të vije gjatë tyre ditëve dhe cilat mund të jenë ato, nëse mund të themi, për shiun ose të rreshurat që mund të ndikojnë në të bërit më të pastër këtë ajër. Po ashtu, kishim edhe zëvendës ministrin zotri Fatmir Matoshi, zëvendës ministër i mjedisit dhe planifikimit hapësinor, ku biseduam rreth task forces që po ndërmerr kjo ministri në kuadër me të gjitha ato institucionet gjetëse për parandalimin e ndotjes së ajrit. Do të kemi pak publicitet, do të rikthehemi sërish në studio.